Deputeti Mark Froku është marrë sërish në pyetje nga prokurorët në lidhje me çështjen Doshi. Deputeti demokristian është i shtruar prej dy ditësh në një nga spitalet private në Tiranë për shkak të shqetësimeve në zemër. Dhe pikërisht në këto mjedise, ai është marrë në pyetje nga prokurorët e çështjes Adnan Xholi dhe Altin Binaj. Gjatë marrjes së pyetjes, deputeti Froku është asistuar edhe nga avokatët e tij. Prokurorët e çështjes e kanë njohur Frokun edhe me akt ekspertizë në sendeve që u sekuestruan në momentin e ndalimit nga policia. Burimi nga organi akuzës bën me dije se Froku vijon të mohoj se ka qenë jenit atentatin ndaj deputetit Doshi. Edhe pse sipas të njëjtave burime dyshohet se video tek lokali Viva në Tiranë është regjistruar pikërisht me sende që u sekuestruan Frokut nga uniformat blu. Por fakti më i çuditshëm është prania një personi në mjedisin e spitalit privat në Tiranë, ku Froku është i shtruar dhe po merren në pyetje nga prokurorët e çështjes. Bëhet fjalë për deputetin Spartak Brau, kryetari i Komisionit të Sigurisë në Parlament dhe një nga njerëzit më të afërt tek kreut të Kuvendit Ilir Meta, i akuzuar nga deputeti Tom Doshi si porositës i atentatit ndaj tij dhe Mihill Fufit. Gjatë kohës që prokuria hetonte për çështjen e atentatit, Brau ka qenë shumë aktiv në krijimin e alibive në favor të Metës, madje duke akuzuar edhe deputetin Doshi për falsifikim të një raporti mjekësor, fakt për të cilin deputeti LSI-ist është kallëzuar për shpifin në gjykatën e lartë nga deputeti Shkodran. Njëkohësisht Brau kishte ulëtuar edhe drejt Gjermanisë për të pritur në aeroport nga vëllai i Tonit të kombinatit, pak ditë para se ai të vinte të dëshmonte në Tiranë para prokurorisë për çështjen Doshi, i akuzuar se ishte ndërmjetësi në mes Ilir Metës dhe atentatorit të penduar Durim Bami. Prania e deputetit Spartak Brau në mjedisin e spitalit privat ku qëndron deputeti demokristian Mark Froku nuk mund të jetë rastësi. Sipas gjasave, Brau vijon të mbajë nën kontroll deputetin demokristian për të kryer deri në fund misionin për të nxjerrë palagun nga gjithë kjo histori. Kreu në Kuvendit Ilir Meta, i akuzuar nga deputeti Doshi, si porositës i atentatit ndaj tij dhe deputetit demokrat Mihill Fufi.